Ministri i Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural Niko Peleshi vjoi takimet e llogaridhënies publike nga Bilishti. Në këtë takim të radhës, numri 1 i Ministrisë së Bujqësisë rikujtoi edhe një herë projektin më të rëndësishëm, që është zbatimi me sukses i programit i partë, që do të mundësojë mbështetje të madhe për zhvillimin e bujqësisë dhe agroturizmit. Peleshi e quajti një mundësi të madhe për ta përthithur këtë financim me qëllim zhvillimin e mëtejshëm të bujqësisë përmes ideve të qarta. Në fushën e bujqësisë ne jemi më me fat se mbasës e sektorit e tjerë, sepse programi i mbështetjes e madhe të bashkimit Europian, sa po është hapur për Shqiprin. Ky program quhet i part, është një financim prej 94 milion euro për bujqësinë shqiptare, për agropërpunimin, për blegtorin, për agroturizmin, pra për gjithë sektorin për cilin unë punoj. Është ky 94 milionsh është baras me shumën e gjithë mbështetjes financiare të dhënë nga skemat kombëtare të mbështetjes në vite. Është një mundësi shumë e madhe, por që kërkon shumë punë nga ana jonë, me fermerët edhe me gjithë agropërpunuesit, investitorët potencial të kësaj fushë, për ta thithur, për ta fituar financimin nga ky program, që është një program grantesh. Por që ti marrësh ato para, duhet të kesh një ide të qartë, duhet të kesh mundësinë dhe kapacitetin ta kthesh këtë ide në një projekt. Këtë projekt ta kthesh në një aplikim dhe ky aplikim të jetë fitues. Mëtej takimi vijoi me diskutime edhe nga banorët e pranishëm në këtë takim llogaridhënie publike, ku mbi gjithçka ishin projektet për zhvillimin e kësaj bashkie dhe investimet e reja në të ardhmen.